Lëvdoje o Zot, Krishtin që u bë martir, birin e njeriut që njeriu e përgjaku. E shenjta Mari ndriçon kohën dhe qiejt. Lëvdoje o Zot. Lëvdoje o Zot. Lëvdoje o Zot, Krishtin që u bë martir, birin e njeriut që njeriu e përgjaku. E shenjta Mari ndriçon kohën dhe qiejt. Lëvdoje o Zot. Lëvdoje o Zot. Kush të vrau ty? Dhe përse o Krisht? Po kush t'i qau vau? Apo askush përveç asaj që mbeti me dhimbje për jetë, me krah të kryqëzuar në fund të dëshpërimit. Maria e shenjtë. Maria e shenjtë. Lëvdoje o Zot, Krishtin që u bë martir, birin e njeriut që njeriu e përgjaku. E shenjta Mari ndriçon kohën dhe qiejt. Lëvdoje o Zot. Lëvdoje o Zot. Marshi i dhimbjes në tokë e qiell e të bjerë. Krishti u vran. Krishti u vran. A pati zemra që mbetën bosh pas kësaj? Apo bota që e shurdhër tashmë? Lëvdoje o Zot, Krishtin që u bë martir, birin e njeriut që njeriu e përgjaku. E shenjta Mari ndriçon kohën dhe qiejt. Lëvdoje o Zot. Lëvdoje o Zot. Darka mistike. Si darka e fundit erdhi, e ndritshme në një anë, e zezë në tjetrën. Në orët e vonuara të darkës që e fundit, Krishti mendohej. Krishti mendohej. Lëvdoje o Zot, Krishtin që u bë martir, birin e njeriut që njeriu e përgjaku. E shenjta Mari ndriçon kohën dhe qiejt. Lëvdoje o Zot. Lëvdoje o Zot. Pas darkës së ndritshme e të zezë për një herë, toka zut dridhej, nata zut frikej. Prej të gjitha anëve u ndeshën duar, heshta, gjuhë e sy.
e morën birin e njeriut me egërsi dhe e mbërthyen në një kryq të mjerë. Maria e pa. Maria e pa. Lëvdoje o Zot Krishtin që u bë martir, birin e njeriut që njeriu e përgjaku. E shenjta Mari triçon kokën dhe qiejt. Lëvdoje o Zot. Lëvdoje o Zot. Dielli pas këtaj ishte përsëri i ndezur, i nxehtë. Por për nënën që kish patur biri i njeriut, dielli kish vdekur. Dielli kish vdekur. Po ku u varros ai trupi i Krishtit? A kish zemër dheu ta mbante? A kish zemër dheu? Trupin e vdekur të Krishtit. Trupin e Krishtit. Lëvdoje o Zot